Arrest në shtëpi ka vendosur gjykata e Korçës për 71 vjeçarin Edmond Naska, i cili para dy ditësh ka terrorizuar lagjen 16 të qytetit të Korçës. Kjo mas siguri është vendosur në seancën e zhvilluar këtë të premte me objekt. Vleftësim arrestin në flagrancë sa këtij mase sigurimi ndaj shtetasit EN 70 vjeçi i dyshuar për kryerjen e veprës penale mbajtje paleje dhe prodhimi të armëve, armëve shpërthyese dhe i municionit dhe prishje qetësisë publike parashikuar nga nene 278-1 dhe 274 të kodit penal, ku gjykata në përfundim vendosi pranimin e kërkesës, vleftësimin si të ligjshëm të arrestit në flagrancë dhe caktimin e masës së sigurimit, arrest në shtëpi për këtë shtetas. Ka qenë mosha e të akuzuarit për ngjarjen ajo që e ka favorizuar 71 vjeçarin për të pasur një masë të tillë sigurie, ndërkohë që është kërkuar edhe ekspertiza mjekësore për të vërtetuar gjendjen psiqike të 71 vjeçarit, i cili për më shumë se 3 orë, pak ditë më parë ka terrorizuar banorët e kësaj lagje. Është dashur ndërhyrja e forcave rene për të bërë të mundur neutralizimin e të moshuarit, i cili ka qëlluar disa herë në ajër.